Qepë duken të padëmshme në pamje të parë, por ato janë perime që ja vështirësojnë punën çdo kujt që gatuan me to. Pas prerjes së parë, qepa arrin të transformohet në një armë të mirëfillt falë së cilës lotët rjedhin lumë. A e dini përse qepa është kaq armiqësore? Së pari, kjo çështje duhet shtjelluar në aspektin botanik. Qepa bën pjesë në të njëjtën familje botanike me atë të preshit, hudrës, qepujkave dhe qepëve të njoma. Këto barishte së bashku ndajnë të njëjtat karakteristika dhe shije që është rezultati ambientit ku ato rriten e lulzojnë. Intensiteti shijes së këtyre perimeve vjen nga një sër përbërësisht të njohur si aminoacide sulfokside. Ekspertët bujqësor kanë arritur në konkluzionin se kufizimi i sasive të sulfurit që furnizon bimën mund të ndryshojë shijen e qepës në mënyrë drastike. Qepa mund të konsiderohet e zgjuar sepse ajo krijon një mekanizëm mbrojtës që shmang barngrënësit dhe maskon veten si një bimë jo aq e shijshme. Nga ana tjetër, disa varietete të barishteve të qepujkave çlirojnë një aromë që të përngjan me lakrën. Qepa ka nivelin më të lartë mbrojtës nga të gjitha simotrat e saj. Enzimat e qepës prodhojnë acidin sulfenik që përbëhet nga një element që i jep perimes aromën e fortë të spikatur dhe në një agent të quajtur propanethial oksid që stimulon sytë të prodhojnë lotë. Ky përbërës kimikat me një emër kaq të ngatëruar është arsyeja pse qepët na bëjnë të qajmë, pasi irriton gjëndrat e lotit si një gaz lotësjellës. Por sekretet e qepës shkojnë përtej. Dy përbërësit që shkaktojnë lotët, sulfoksidet dhe enzimat, prodhohen dhe akumulohen ndarazi tek bima. Ato bashkojnë fuqitë vetëm në momentin që një kafsh ngul dhëmbët ose një njeri ngul thikën në shtresat e jashtme të qepës. Menjëherë pas nisjes së këtij reagimi kimik, gazi çliruar nis sulmin. Brenda 5 minutash të gjitha enzimat kryejnë punën e tyre dhe i gjithë procesi përfundon.